Mirëmëngjesit të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radiotelevizionin Publik të Kosovës. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë vazhdon gjykimi ndaj ishkrerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës me dëshminë e dëshmitarit të zyrës së prokurorit të specializuar. Ndërkohë dje në gjykimin ndaj Hashim Taçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit, në dhomat e specializuara ka përfunduar seanca duke qenë gjatë tërë kohës në sesionin e mbyllur për mediat dhe publikun. Gjatë kësaj seance, dëshmitari 16 ka vazhduar të përgjigjet në pyetjet e mbrojtjes së Selimit, i cili ka filluar dëshmin ditën e hënë. E si pas kalendarit, sot dhe nesër pritet të mbahen seanca, ndërsa e premtja është pushim. Vazhdojmë me lajmet tjera, 5 persona në mesin e tyre dhe asamblisti i lëvizjes vetëvendosje në Prishtinë, Besnik Mujeci, janë arrestuar në Shqipëri në ndyshimin për trafikim droge. Policia në Shqipëri ka njoftuar se të arrestuarit janë shfrytzuar e kanë shfrytzuar në fakt sezonin turistik për të transportuar dërgesën me autobusët Prishtinë-Tiranë. Ata u kapën me 11.300 tableta ekstazi në vlerë rreth 400.000 eurosh. Vetëvendosja dje bëri të ditur se ka shkarkuar nga të gjitha pozitat në parti asamblistin Mujeci. Më herët, vetëvendosja e pati suspenduar edhe asamblistin tjetër, Berat Lahu, i cili ishte arrestuar në shtator si dyshuar për dy vepra penale të ndërlidhura me rastin Brezovica. Tush Froku, i dyshuar për vrasin Anton Prelës më 7 gusht në Klin, është dorëzuar në polici. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësi i prokurorisë themelore në komunën e 5, Shkodra Nikqi. A i ka bërë të ditur se Tush Froku me urdhër të prokurorit të shtetit ndalohet fillimisht për 28 orë dhe brenda afatit ligjor ndaj ti do të parashtrohet kërkesa për caktimin e masës së paraburgimit. Froku të hënën e javës së kaluar e vrau në qendër të komunës së Klinës një familjar të ti me disa plumba. Deri më tash, a i ka qenë në arrati. Kongresisti Amerikan Richie Torres ka bërë të ditur se ka biseduar me zëvëndës këshiltarin e sigurisë kombëtare Jonathan Finner lidhur me situatën në Kosovë. A i ka shkruar në rrjetin social Twitter se i ka përcjellë atij nevojën që dialogu i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian të trajtoj Kosovën në mënyrë të drejtë, respektin që meriton si një shtet komp sovran. A i shkruan se e ka përfunduar bisedën me Finerin duke u ndjerë i sigur se a i e di rëndësinë kritike të mbajtjes dhe forcimit të marrëdhënieve Shtetet e Bashkuarat Amerikës, Kosovë. E kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Radinaj, në një intervistë në RTK, ka deklaruar se qeveria Kurti ka kthyer veriun në kohën e para pavarësisë. Ai po ashtu ka kritikuar Kurtin për diskursin që ka përdorur gjatë vizitës në Tetov, duke thënë se ai u mundua t'i përdor për folklorizëm. Haradinaj po ashtu i përgjigjet Mimoza Kusari Lilës për incizimet me Slavko Simicin, duke thënë se ajo ka bërë shkelje ligjore dhe i ka prerë në besë Amerikanët dhe kategorit e lirisë. Gjendja në veri është për fatkeq e para pavarësisë edhe njëherë, për shkak se shumë autorizime jenë bërë të këfori e të e uleksi, jenë rikthy autorizimet e dikurshme, edhe kuptohet e ne me policinë tonë jemi një pale që duhet me na kontrolu, sa u tërhekem, sa jemi met, pse përshkojmë, kur përshkojmë, që ka përbojmë, pra këtojnë ato situata që i ka kryu Kurti, e Bishlimi, e kjo qeveri. Nuk jemi në strategjinë tonë, pra Bratislava si pashme, nuk është strategjia e jonë, strategjia e jonë është Amerika, me ambasadorin Amerikanë tu, me hildin atje, nuk ka logik kryetari qeverisë këto, me shku në komuna atje, e mi që poroshi qeverisë, sa ti shteti, ku ti ke shku një komunë, se qka du të me bo me i vend tjetër fqi. Mendoj se këtu zonja Kusari në një farë mënyra ja që thamon shpesh i kanë prejnë besh Amerikantë. Po kjo është një prejnë besh, nuk folet me ato që aje ka shpallë armik tonin, për Kosovën aje ka shtinë në lisë, e ti fol me te, po kjo është një prejnë besh. Dyta është edhe veprimi jo ligjorë, sa aje është një ndjekun ose në etime dhe ti nuk e bënë këte,
dhe shfundi është ajo që e quisha çdo herë se ta vengulin dy thika bashkëpinë zakonisht, një aladhe e një kategorive të lirish. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkë, miru pafshim.